Blerjet e para në vendlindje i kushtuan afro 4.000 euro. Por nuk është se mërgjimtari rrugës për në shtëpin nga Norvegjia bleu produkte të shtrenjta në një market në Mazgët të Obiliqit. Me të dal nga dyqani e duke u përshëndetur me një familje tjetër bashkutare, Musa Aliut ju vod çanta me 40.000 kruna norvegjeze bashkë me dokumentet që i pati brenda veturës. Dhe kjo nga persona që u ndalen me një makinë pranë tyre. Do ne harroj derën që erë prej rrugës i lodhë, nuk menon ti që ndodhin këto sene. Aje shrydzaj rostin aty, po vojza o konë vetur, gruja ka qenë ofër veturës, krejtina konë që aty rrëth. Mërgjimtari Mitrovica se gjeti qantën që jo vodhë vetëm pas pak, por jo edhe parat. Mas me thonja gjysore një orë, më shkrujti një person në Facebook, më tha e këna gjithë, tha qantën, tha, me pasaporta dhe të kishup dhe dikon të Podujeva. Rasti që ndodhi të hënën brëma u lajmërua më njëherë në polici, e cila i mori edhe pamjet e kamerave të sigurisë të vendosura në këtë pjesë. E me që targat e veturës së hajdutëve shiheshin qartë, klani mëson se dy të dëshuarit u arrestua në Graçanicë 3 ditë pas ndodhisë.